Më ka pëlqyer që në fëmijëri do thosha, sepse e këndonte motivin nëna ime, që po më dëgjon nga parajsa e artit ku ndodhet, dhe e këndoj dhe e preferoj edhe sot, dhe kur bëjnë dhe një koncertin tim shumë rall tashmë. Po flasë për një nga kryeveprat e Minës, grande, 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 një mrekulli, do të thosha, kompozicionale dhe pasaj interpretimet e Minës i njohim të gjithë. Sot e sjell një nxënëse e pedagoges Anjeza Shehu Agolli. Me shumë talent, do të thosha, ka marrë pjesë në shumë evente të tjera, këtu në Tiranë edhe jashtë Tiranës, por me një timbrik shumë të veçantë dhe ka shumë perspektivë, shumë e pjekur edhe këtu, që ka shumë rëndësi, por edhe shpirtërisht jep shumë. Edhe pse e ka erën e parë që bashkëpunon me ne, do kemi plot bashkëpunime të tjera, era Asanaj vjen me shumë autoritet skenik dhe shumë e përgatitur. Dhe të këndosh italishten, përmendsh si që erdi, nuk është kaq e thjeshtë. Pasaj të zgjedhësh një material të Minës, është akoma më e vështirë. Tyja pak originali, shumë pak ta dëgjoni, dhe pasaj, era Asanaj, që jam e bindur, do t'ju pëlqej të gjithve për interpretimin dhe mënyrën si ajo e sjell këtë këngë. Te dovrò combattere, non ti si può pigliare come sei. I tuoi difetti sono talmente tanti che nemmeno tu li sai. Sei peggio di un bambino capriccioso, la vuoi sempre vinta tu. Sei l'uomo più egoista e prepotente che abbia conosciuto mai. Ma c'è di buono che al momento giusto tu sai diventare un altro. Grande, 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 le mie pene non me le ricordo più. Era, na tregu pak më shumë për veten dhe si e ke nisur me muzikën? Unë quhem Era Sanaj, jam 13 vjeç dhe talenti im e ka zbuluar mësuesja ime, Anjeza Shehu Agolli, që në vegjëli dhe që atëherë kam marrë mësime kante dhe solfegjin. Kam marrë pjesë në shumë kompetisione të ndryshme, ku jam vlerësuar me çmimin e parë nga juri shumë prestigjioze. Kompetisione mund të përmend Twinkle Twinkle Festival 2024, Junior Fest 2023, Pop Talent, Finder Talent, etj. Etj. Shumë. Të pëlqen ky shpirti garës që ti je gjithmonë e para të fitosh? A tregu pak për këto emocionet kur merr pjesë në një konkurs muzika? Atëherë, do thoj se më pëlqen shpirti garës, por unë thjesht dua që kur të dalë në skenë të jap më të mirën time dhe që njerëzit të dëgjojnë dhe të pëlqejnë zërin tim. Dhe të çdo këngë që e nxjerr do ta këndoj në mënyrë perfekte. Perfekte. Mm. Kjo vjen nga që të pëlqen muzika lirike, se do bëhesh në të ardhmen soprano, më the. Po, më pëlqen shumë muzika lirike dhe kur të rritem dua të bëhem soprano lirike dhe të vazhdoj shkollën për muzikë, si dhe të këndoj në skenat më të mëdha të operës. Ndryshe nga moshatarët e tu, ti e kalon kohën duke dëgjuar muzikë klasike? Po. Ke ndonjë të preferuar? Maria Callas më pëlqen shumë, e ndjek dhe e di shumë mirë këngët e saj dhe shpresoj që një ditë bëjmë si ajo. Je di që ajo ka pushtuar skenat botërore të muzikës klasike? Po. Urojmë që ti ta bësh një ditë, një gjë të tillë. Shumë faleminderit. La vuoi sempre vinta tu.
Sei grande.